Përshëndese gjithë dhe mirëse erdo të në emisionin e përjafshëm, diplomatikus, profesori Paul Lenvaj, është një nga figurat më të rëndësishme të gazetarisë dhe publicistikës në Austri, i lindur në Hungari nga një familje hebreje. Lenvaj është autor i më shumë se 26 veprave shkencore dhe fitues i më shumë se 22 qmimeve ndorkomtare mjaftë rëndësishme. Profesori është nëndje dje që me gjitha nuk e pengon as pak që të vazhdoj punën e ti në publicistik. Kam të ajsi da kemë sot në studio në programin Diplomaticus. Profesor, faleminderit që e në Diplomaticus. The... Faleminderit për tesër. Profesor, uh, written... ju ke një shkruar shumë libra për Balkanin, duke përfshirë edhe për Shqiptarët. Sot ju ndodheni në Tiran djan bresat tuaja në lidhje me Shqipërinë dhe shqiptarët në përgjithësi Well I I have written one book Albania and Kosovo. Po, kam shkruar një libër, por edhe një kapitull të plot mbi shqiptarët në librin tim të fundit, mbi shqiptarët në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Dhe opinioni im kryesor është se ky është një vend i ri. E kam vizituar Shqipërinë në periudhën e vetëm të keqe të historisë së saj, në vitin 1983 dhe 1984. Kam udhëtuar mbi 3300 kilometra. Ishte koa kur qindra Gjani dhe Kisha ishin bëllur, dhe nuk mund të shikoje as një ish prift ose hoq që ti meri një opinion. Në atë kohë shëqëroesha nga zëvëndës drejtori për gjithë shëmi televizionit shtetëror, nga një gazetar vendas, nga një përkëthyes dhe nga shoferi. Më kujtojët që ata kërkoni të kontrolonin gjdo filmin dhe gjdo fotografi. Dhe tani këthejmë dhe shikoj që Shqipëria është totalisht një vëndiri dhe një të regu si forcës e brendshme të këti kombi. Ju përmëndët që jam e origin ungareze. Shqiptarët dhe ungarezet janë kombet e njashme, sepse janë kombet e coptuara, të cilat ishin viktimat e historisë. Janë dy kombet e ndara, Ungaria me popull në Rumani, në Slovaki, në Serbi, dhe Shqipëria e ndar gjithashtu. Dhe mendoj se egziston një simpati reciproke, por unë jam i një njeri i pavarur, dhe kjo është arsyeja pëse kam simpati të thellë mirë kuptim për fatin e shqiptarve dhe për të ardhmen e shqiptarve. Profesor, si që thatë në filim, ju keni qënë në Shqipëri gjatë periudës së komunizmit, sot këthejeni pas ka që shumë vitesh dhe gjeni vendi në demokraci, shikoni shumë dryshime? Oh, yes. I mean, I see the differences, first of all, of course, that the colors, the names, the mood, Shikohet ndryshimi sa po futesh në vënd. Shikohet ndryshimi në njyrat e vëndit, në gjëndje shpirtërore të njerëzve, në mënyrën e kompostimit të shqiptarve, në mënyrën se si flasin, në mënyrën se si silen, të kryojt me njerë ideja se është një vend i lirë demokratik. Në mënyrë të natyrshme, kjo nuk do të thotë se nuk ka problemet të rënda apo krim, por është totalisht një vëndryshe, ndihesh në një vënd e propjan. Kur erë këtu në fjedim të, të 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 më dukej në shumë aspekte si isha në mesjetë. I felt I was in some ways in the middle ages. So professor, how do you see the position of, uh, of Albanians and uh, Profesor, si e shikoni pozicionin e shqiptarëve në Ballkan dhe në marrëdhënie me fqinjet? I think uh, it was always very important in European and Balkan history what's happened to the Albanians. The Albanians Mendoj se ka qenë gjithmonë shumë e rëndësishme në historinë Balkanase dhe atë e Europiane, se qëfar ndodhi me Shqiptarët. Shqiptarët luet një rol shumë të madhë, edhe për para themelimit të shtetit në Vlorë në Balkan, madhje edhe për te Balkanit. Mi të kujtosh Egjiptin për shembul, që drejtojnë nga një Shqiptarë shqiptarët luajt e një rol shumë të rëndësishëm edhe në luftën për paparsi, për dignitetin njerëzor dhe për liri. Nëse këto lëvizje shtypeshin, atër kishte luftë. Kjo ndofte edhe me shqiptarët, kur ju shtypeshin të drejtat e tyre. Pra mendoj se është shumë e rëndësishme që shqiptarët dhe vëndet fqinje mësoj nga historia. Shqiptarët dhe vëndet fqinje mësoj nga historia. Professor, uh, since you mentioned Kosovo in the beginning in the beginning of the interview, uh, Kosovo marks Përmendët Kosovën në nisje të intervistës. Kosova shënoi 12 vjetorin e pavarësisë. Ky vend me shumicë shqiptare përballet me shumë sfida çdo ditë, me shumë pengesa kryesisht për shkak të Serbisë. Ju si e keni parë rrugtimin e këtij vendi në pavarësi? I think it is uh, extremely important that the Western community and the international community recognizes Kosovo's independence. Mendoj se është jashtë zakonisht e rëndësishme që komunitetin ndërkombëtar dhe i perëndimor ta njohë pavarësinë e Kosovës, edhe pse janë rreth 108 ose 109 vende që e kanë njohur pavarësinë, edhe brenda Bashkimit Evropian janë 5 vende që nuk e kanë bërë ende këtë. Jo sepse ato kanë ndonjë problem me Kosovën, por janë të shqetësuar për situatën e tyre të brendshme. Pra, nëse nuk e njohin Kosovën, deri më tani atëherë do të ishte shenjë nga ana e tyre. Mendoj se edhe Kosova ka bërë përpjekje të mëdha. Mendoj se rreziku i madh për Kosovën dhe Shqipërinë është lufta politike dhe korrupsioni. Kjo është diçka që duhet të kaluar për të patur stabilitet. Nevojitet bashkëpunim politik, që partitë të mos e shikojnë njëra tjetrën si armik, por vetëm si kundërshtar. Duhet kundër të ketë luftë kundër korrupsionit në mënyrë që të rinjt të kenë mundësinë në vendin e tyre, që të rinjt shqiptar të mos largohen nga Shqipëria dhe Kosova. I see you are quite updated with uh, uh, the developments in, uh, in Albania and Kosovo, so I'd like to congratulate you on this. You have to make a difference between nationalism and patriotism. Mm -hmm. There was a great Hungarian poet who said, Patriotism means you protect something. Nationalism means you want to take something away from someone. Duhet bërdalimi mes nacionalizmit dhe patriotizmit. Ka qenë një poeti madhë nga res që shkruan se patriotizm do të thot që të mbrosh diqka, ndërsa nacionalizm do të thot që kërkon të marrësh diqka nga dikush, da ju në preferoj termin patriotizm ose ndjenja komtare. Ato kanë luetu një rol shumë të madhë në historinë e Balkanit. Pas gjimin komtar, nuk do të kishtë e vëndet pavarura. Qëfardoj që mund të thuash për të kaluarë në Shqipëris? Kë i bëri rezistens për pjekjeve të ishë Jugoslavis, i bëri rezistens për pjekjeve të Rusis, për pjekjeve të Kinës për të përdoru Shqipërin si një vënd klient. Pra lufta për pavarësi, është një tipar parë themelor për historinë e Shqipëris. Ashtu si ka thënë edhe Pashkovasa, feja e Shqiptarit e Shqiptaria, dhe këte kam djerë sa hervija në Shqipëri, madje dhe gjatë diktaturës. of albanian history as your famous scholar said the religion of the albanians is the albanianism yes. and this is what i felt even those years when i was here during the dictatorship interesting Uh, Profesor, ju uh, uh, e keni ndjekur në mënyrë të vazhdueshme periudën komunisë të Shqipërisë. Qëfar mund të na thoni në lidhje me të periudë nga pikpamja juaj? Në pasë, ju minë. Albania was a special case. There was no other communist country which was under such a suppressive regime and under a single personality, you see you can compare it only to Stalin, but Stalin died relatively late. Shqipëria ishte një rast i veçantë. Nuk ishte asnjë vend tjetër komunist në një regjim kaq shtypës nën një presion të vetëm. Mund ta krahasosh vetëm me Stalinin, por Stalini vdiq në një moshë relativisht të thyer. Muhamet Hoxha ishte diktatori më i pamëshirshëm, I kam ledzuar librat e ti dhe Shqipria ishte në një shtypje të theksuar dhe është me rëndësi për të ardhme në demokracisë që një vënd të analizoj të shkuarën, të kuptoj se qëfar nuk shkoj si duhet dhe se qëfar duhet të bërë që të mos përsëritet. sëritet. Në një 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 that një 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 Uh, professor Albania along with uh, other Balkan countries Profesor Shqipëria së bashku me vendet e tjera të Balkanit perëndimor sot në demokrasi, synojnë të integrohen në Bashkimin e Europian. Si e shikoni këto proces kur e bashkimit e Europian nuk është shumë e qartë pas Brexit? I think uh, I wrote I have a column every week And I made it quite clear. Unë shkruen nga një analizë qdo javë në një gazetë rëndësishme austriake për posë programit tim televiziv. Dhe e kam bërë shumë të qartë këte javë, por edhe në muajt e kaluar, duke e dënuar që ndrimin e vitit të kaluar të presidentit Macron, i cili e blokoj hapjen e negociatave me Macedonin e Veriut dhe Shqiprin. Jam dhe korë që duhet plëconi disa kushtet të caktuara për të bërë antari bashkimit e Europian, por nuk bëhet fjalë që Shqipria dhe Macedonia e Veriut do të bëjnë që nesër pjesë e Unionit. Kjo është që ës bashkimit e Europian, eksperimenti mëj më i sukses në historinë moderne e Europiane. Pra mendoj se negociata duhet të hapen. Sigurisht që bashkimi e Europian duhet të kontroloj nëse të gjitha vlerat e bashkimit e Europian që ka të bëj me drejcin, korupcioni, lirin e shprejes, lirin e levizjes, por respektohen. Por unë jam në favor të hapjes e negociatave, parritur shpresat se antarësimi do të ndodhë nëjse freedom of movements, organization, etc. Of course, it has to be recognized, but I think... I am in favor of opening the negotiations without raising undue hopes that it might happen tomorrow, tomorrow. or day after tomorrow. Professor today far right groups uh sort grupe të djathtës ekstreme <laughs> po fitojnë shumë terren në Europë. Pse kjo lloj ndjenje po merr kaq shumë mbështetje dhe a rrezikon ajo të ardhmen uh, e Bashkimit Evropian? I regard it as the greatest danger for the future of the European Union. That there are populist groups who claim to speak on behalf of the nations, but in fact they represent a loud minority. And I think this is the greatest danger when these groups. Unë e konsideroj si rezikun më të madhë për të ardhme në bashkimit e Europian. Egzistojnë grupe populiste që pretendojnë se plasin e emër të kombeve, por në fakt të ta përfajsojnë një minoritet dhe mendojnë se kjo është rezikun më i madhë ku të tjitha grupe synojnë të marrin shumicën. është diçka shumë e keqe kur grupe të qëndrës të majtë ose të qëndrës të djathë bashkëpunojnë me këto grupe ekstreme. Historia europiane, historia balkanike, në tregon që nacionalizmi, ekstremizmi, racizmi janë vdekja e demokracisë. Unë shpresoj se nëse cilin vënd, njerëzit do të kuptojnë këtë dhe shpresoj se do të ndodhë në Francë, në Gjermani e të tjerë. Dhe në një që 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 në in modern European history, but it is a organization alive. It's not a monument. Mendoj se Bashkimi Evropian është eksperimenti më i suksesshëm në historinë moderne të Evropës, por është një organizatë e gjallë, nuk është monument. Ai përbohet tani nga 27 vende antare, duke qenë se Britania e Madhe patkejsisht u largua ndoshta azjerimi me vëndet e tjera ka qenë pak i shpejt, por vëndet duhet të bashkëpunojnë dhe jo të shkatrojnë unionin, dhe shpresoj që interesi për bashkët do të përtetojnë se është më i fort. Mund të shikojmë edhe në të ardhën të një kriz, por unë besoj se unioni si i tilë do të mbjetojnë. Në një kriz, në një kriz, por unë besoj që të mbjetojnë se i tilë do will survive. Profesor, you come from a Hungarian uh, Jewish background. Ju vini nga një familje hebrej në shtu Hungaris. Gjdo di dëgjojmë për akte antisemite. Në shekullin 21, ku shëqëria dhe duhet të ishte më e hapur dhe më pranuese, a është e kuptueshme që antisemitizmi të jeti prani shumë sot? It's part of the other question which we discuss, populism, you know, the stupidity, the racism, And uh, I am very glad to answer this question in Albania because Albania is one of the very few countries Është pjesë e pyetjes tjetër që ne diskutuam, populizmi, racizmi dhe un jam shumë i kënaqur që flas në Shqipëri për këtë çështje, sepse Shqipëria është një nga vendet e pakta që në periudhën e holokaustit 200 hebrej jetonin në Shqipëri dhe në fund të luftës së dytë botërore ishin 2000 ose 3000 hebrej në këtë vallet. Shqipëria ishte një vëndi sigur për e që po persekutoeshin. Mendoj se është vërtet shqetsuese veç anërrisht për ata që e kaluan një eksperiencë të tilë dhe mendoj se gjithë shka ka të bëj me tolerancën, marë dhënin mes njerëzve dhe të mososh nga historia që të mos fajsosh njerëzit sepse i përkasin një feje tjetër apë një njyre tjetër. Shqiptarë dhe ungarezët janë njerës të shpërndarë. E njëta taj gjedhe me hebrejnë, nuk flasin vetë njëtë njëtë por një, kanë vetëm kujtimin e përbashkët, traditën e të qenit të persekutuar. Antisemitizmi është një fenomen i rrezikshëm, prandaj duhet ta kundërshtojmë atë. Duhet të kuptojmë se nuk është një rrezik i vërtet për hebrejt, por është një rrezik i vërtet për shoqërinë e qytetruar. It's not it Profesor, ju ndodhë një në Shqipëri për ditët e memorjes, që mund të në thoni për gëta? I think it is terribly important to remember what was in Albanian, Albania, I was here, I made a film about Albania in the worst period, and I can only say... Mendoj se është i zakonisht e rëndësishme që të kujtojmë se qëfar ka ndodhur në Shqipëri. Kam qënë këtu, kam bërë një film për atë periud, dhe mund të ju them vetëm se hije e asaj periude duhet të qartësohet, nuk duhet të zbukurohet, dhe mendoj se është i zakonisht e rëndësishme që të rinë të i kuptojnë rezikjet, të mos fshihen, por të kundërshtojnë nëse shojnë rezikjen dhe Shqipëris, shtetit shqiptar dhe demokracis shqiptare. Albania, Albanian State and the Albanian democracy. Professor, thank you very much. Professor, faliminderit shumë për intervjusën. It was too long probably. <laughs> faliminderit. <laughs> It was very good. Shikëpës dërruar një faliminderit për përmëndjen. Ba dëshimi, javën tjetër, arvionit në shkuani me dimetuja në faqen tonë në Facebook, emisionin mund të ndishtni edhe në YouTube. Bashkëm për pashim.